Çmimi i energjisë do të rritet, por shtresat në nevojë do të mbrojnë në projekt ligjin e ri të qeverisë. Është ky sqarimi që bëri ministri i energjetikës Damian Gjiknuri përpara grupeve të interesit. Nisur edhe nga reforma e re pritshme dhe eliminimi i mundshëm i bllokut të parë të energjisë, pra 7.7 dhe dalje me çmimin unik, patjetër të gjitha shtresat që preken janë mbi 5 kategori, të cilat do të mbrohen direkt nga qeveria shqiptare nëpërmjet buxhetit të përcaktuar dhe nëpërmjet parasë, pra paradhënie në të gjitha pagesat që ata marrin për fondin në qoftë për papunësinë, qoftë për ndihmën ekonomike, qoftë për fondet e tjera të konsumatorëve në nevojë, e tjera si këto. Pas konsumatorëve në nevojë, Gjiknuri qetëson investitorët e heceve privat, duke i siguruar se deri në fund të vitit do të shlyhen të gjitha faturat e prapambetura. S'kam pse t'ju mbajt fshehta, po përgatitet dhe vendimi i qeverisë për të riparë dhe mënyrën se si do të strukturojmë çmimet e reja ose tarifat me hidrocentralet private. Shumë shpejt do ta bëjmë atë prezant, do të diskutojmë. Jemi munduar të gjejmë një formë që investimi gjithmonë të lartë dhe të keni garancinë më të madhe të blerjes së energjisë, por njëkohësisht për të afruar atë në parametra më afër tregut. Brenda këtij viti do të mbyllim dhe këto probleme, përfshirë edhe mundësinë financiare për të likuiduar të gjitha faturat e grumbulluara nga hidrocentralet private. Këto dhe shumë masa të tjera do të mbeteshin dëshira në letër sipas ministrit Gjiknuri. Prandaj ai bëri të ditur se deri në vitin 2018 do të investohen $450 milionë në sistemin energjetik.